syste, nu se na ke skum. Ej, me na disem, shashtë ishte me nëva beca na kafe. Syste ke shumë re u rifen. A ke hym ja me na dis, pa shfar, pa kur fshin lullja këtu ej, syste, nu se na ke skum. Ej, me na di, edhe dyra më ka hup, mjeret, nu se na ke skum. Syste ke shumë re njerin, pa bigore, a ke lyet shka jam. O, bo, se, murife, nu dreçna, o, dyja, jora, bëllone me, ha. Se lue, qka jem, se dina sa e qa u bo, a, i mëra, di që e jardhe dhe shte e pekin i dine shta qenë, po, kete. U, qyqet, na qëre, bre, qyqe kanë qëllë, me së dhim, ja ka shty dherën. E jora, bilurë, me dhe dur të thopshin. Do më nga dilindishtet, kër të listet, ma këtë e të dhita, ma zishtë, pa kumit, e jora, bilurë, me... Pa të liladike, lëjë, qka jam edhe në këtë fëshka se, të liladike. Jora, bilurë, me kur më së hymë që në ta. Gra herif, e o, e, qa ka me hjekën e... E, në, në bre, do më nga jë roftë. Hajte, jë vgrajë. Sa kopë, si policia me kopë. Hes mas fal se pedite fu dek vet. Pa so dek bre? So dek? Ju e me radi. Shtë e këdhëm, ka ka lam, pa vet di. Pedi, hes mas e më tanëza. Pa so shtë e këdhëm bre më radi. Ku, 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 ku. E ku ka kem manis? Manis të ku në alu. Pa të këfil e da i kam një vef, pa da i kam e nga mi. Pedi, hes mas fal, pa da i kam e nga mi dy jam. Po është në mytë prej me radi se beqa së mëlla. Së mëlla, që e në fen, se lëmë boni. Kosh mëj se lëmë boni? Vëllohi, beqa se lëmë boni. E fëlli si aj në të ven, unë që në ven vetën kërën. E boni të folë, ja më e të rejem. Beqa boni të folë mu? Vëllohi, boni të folë, më ka dhejt krejtë, me radi që në ka lullëj. E në ku më ka dhejt krejtë, krejtë. Qysh ma ka stil mua ty? Ato, një marion e s'po marrë vesh sen, si të... Qysh mui kej me fojt gjitha të stërpë që hëngë plus t'i alëza shëfrinë në një ata? Qa shtë i ljës ka mund zhën ke të kënu, i shkon të kënu, e unë zhe thira, vesh, o thira, e rif, më bo zemra mal, e më bo zemra mal, e ljës qka jam, më tha, po të kërkaj, tha, jës, dy t'kolle nuk t'kërkaj me rati. Aja njësë më kalëzaj ta qështu qështu e dita, peja së e dite që aja reja më nga disë për ljullën ta që ka plua qështu në veta daktaricën. Peja së e dite ta e më koni këthjen. Pas të shatë lopë për tretit peqa këtë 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 këtë. Ani ma kësh nuhu, ka i dukuru këtë ta kalua dhe ty e ka morë numrin e rrose që e ka rrimë telefon pa dek. Me becët ka dhe? Me gëjt vetë në radil, pasën më pasretit, sa... Unë e fatë pra dhe këta rushta e ku morë atë nume. Aj, më tërë pato pas ka rinë rrej më të... Jo, jo, që arjo e s'kem për të ka dhe i ty. E më ka dhe i tha që shko, tha shpa shkejnë e të më radia tha që shko. Tha e bëni të fola pej besës, pej besës që tranilës, sa se e ti që më thët besë tranilës. A tranilës? Kërkim kolje, tha, nuk i kërkoj. Kom zabajrot, a zdi që është zabajrot, a zdi që është për më thëtë, më radi ka herë, ta ju kom zabajrot ty, a sa ku mujta. Pa kërkim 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 Beqa në bela, pejsh, të jodit të bela jetë. Kërën, noj beqa në bela, që e të fërë? Më rrifin, më rrifin. Ku për neve që në ka shkonë?
Cu vă fașa zătit e nuk jem mira, pe dhe cu qova, a ku shkrova që në qapet për zinari i fiktu? Po një shtem shkrova, tu beca shkrova, inan su ban, beca e shkon sukur ok, thëk, sukur ok. A janë arun dhe... Qysh me ro beca me arifin belesa e të fuj? Pa fașa zëtë në imra dinit e që shkon beca të orife kësh bo hë, shukon pa që fëzor dhe orife me pa. E të shku këtë e kësh bo... Qa kësh bo ftyre. Kësh besa o kon ka të nërë? Pa, pa, që pak e kjo fjela, pa të nga dhe lërë që kam që kam dhe njeri, pe që ka pa doktorit. Pa, pa, dhe me nështë që ka të fjela, bo. E, shku e, i ka thonë orife që e kon me bo, e të të marrë dhëtë, e të të pakysh të ko gjonë, e ku me nuk që orife dhe në diska. E të ha drejë që orife në që hëtë dhjenë. Ku me dhjenë? Në njështë e na. Pa? E dhe, i kështë tonë beqës, Po kërkoj edhe në të forur se po me zhjume se të notën e këshu i lëp një në shtasë qenëve me pëllë, e se shkës kësh për lëp a heq. E shmet njëri pa zhjume. E ka mor zahërë zhjume i lëp dhe ka thonë beqa hajta i vërduam hinqët të bërë kështë të bërë. Se që shmeton e tedi që në rrife në kena të tëni. Po e di i marje. E të hazëpna, e të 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 bërë. O rrifet, e të mlerë kështë në rrëf, kërkoj forive, so E të me marifin, në ta në të mradi. E! Ku ku më një? Shkysh, marifa! A nuk në ku kom besh e rrëtë të të të? O, cëllë besh e ka homë e rrëtë, e ka në botë të të ku! Ku për neve ke në rrëtë njëri babi gori, ha ku arifi u kona? Ah, kësh homë e rrëtë besës? Qysh asë shtëpë zë besës e këna dhona? Lusë e me besës të hëkë? Arife, ne ke bu patë! Na... Kukko, me ati që këtë e patë? Pa përshë e me atove dresë, e unë atë besën tanë, në qysh nuk si nuk si lu atë? Dresë që se hanova, loj ku më thonë, me ati që nuk kryshë, me si që shkeri, atë tra ma fili që shkeri. Mare, mu pa më interesën të ashtë një sërë. Ja, e në rombele, në lëshë, shka e pretë kalëzaj. Qysh me një rombele? Ja, në rombele, e që e turife, ti thot, beqës, a ke posë, kuj në bërqë. Po të përshë është dhëtë me djenë të mjeve që u konat gëhen e titës, a mërë menë që u këtë në këtë titës. Po që të ishe pëthirën në bashkëli e së këtë. Po pëthirën në bashkëli, 1700 euro. Ja të lëpëshë në ta bashkëli, të këja në nakë, se e shojshë, ta bofë, rrë një nakë të në fënë. E dhe menja atyre që ta bashkëli e një më rati. A po menoj kanë që ka rej bashkëli? Bashkëli e kanë re, a rrisë të ashore, sot i kanë beqë, sot i kanë ta bashkëli e titës. Bësh, Allah të në 1700 euro. Dhe sa të kam pësa jam ka besa ati në? Po dhe ta besa jam ka. Edhe i thot të rife, bësh o zëti, pej, zëntit, e maj. Bësh o ki, 1700 euro të lirë. Ku, që që të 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 të... Po që o bovre gjithë kjo zhurëm? U, ku, kjo. Ha? Qa keni mori? Po rife da bësh pja rribeca, zë dojsh pa kena këme mori. Ti bëves, s'pa ti. Në të shetë mollin që tje, aja vaj borë që borë që... Allah, Hila, vërë mjë vedi qka une. Qa ki majte? A bërë une na i herë me orë që të banisën teme dhe musë mjë gjetë juve dyave bashkë, a bërë? Jo, me qa për të për të bojmë lëqë? Qa për të bojmë në nasi për rinë bashkë? Qa për pëngujmë? Mos për pagun të atem të për neve? Moris për pagun të atem për më hangë të une gjetë e kam advisin Po shkojnë banes pi gjoja të dyja kryu më kryu të po thashe thome. Ma se po ves, po dhije që nga gjojnë. Ty për në kam qënë bajtë. Pa bon mori, a bon mori, unë e herë mos mi ju gjetë mori. Zban, edhe pipë. Se mori, ju nuk dili si grote halku të përporë që me bëma për një një se. Me thonë halku që e këtu kumë nga të ndonë. Për një ndonë të dyja. Maro, se që me ndonë këtë vetja matë mira. A me të të më hëngë, qësë vëtë sa të rrë, a me të hëngë, që të të më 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 më, po hati haune, hati që e kësaj të rrë. Në me se mirë të një gëfë që vëzë, të të hëngë nga dyja. Edhe ke me hëmër halë, e qa keni, qa, qa, a di ke të bëna. Kur në ishe, ka se u prish ashenësori, në ka të të rritë unë ishe. Ne, prej kotit të rritë janë isa mja unë i zonë, të ashtë që atë dyja ko kam bashkë. Qau bu, qa kanë dojë? Se po qilë si e për të abullu e s'kem të bulla, qërë, të jena të bulla. Për dhe bërë, për dhe malë, qa të në për dhe malë. Shëveqa? Njërë, ty bë mija, si ajna dhe zëk, zëk. Po, a? Uf, ty bë më në gjithë. Shë këfil, mëre? Po këfil, dhe lo. Ko shë këfil? Veqa, këfil, si ajna dhe venë.
U këfilë kështu a? Pa, pa. Në memoria? Po, ma e rift të i thonë, sa ojnë amë kështë botë falja më e rëmë në kalëzë. Qa po thu, më e shë. I kërkaj falja më e rëndis. Se e buam kështë botë falja? Më së zëtën, nuk e dina është apër ty, se s'ke lofe për ty, vështë me rëndis. Se s'pe ti, unë e veqeni me të kalëzë. Po, në botë e këmë ditë që u këfilë bëjtë, a i plakë. Kështë Nije me na di. Nije ku e shka përshu. Ta po thënë edhe ho, ka i keni me na di. O pa shra, zëtë. Ka zëj. Edhe në komente e këm ledzu, ma kanë shkru atë të da komentaj kur dush, rrune për lune se është ga lune lune në dy feshtë. Jo la. O, ku pa thënë që shto, a përshu me na di. A kujtojnë kërin kërën e të te? Për. Besha i fëllë të kërën. Qysh me shpa, te ke dit që u fillë, dhe se se ke kam zua? E kom dit, me kohë me gjubiko. Edhe bi e qau kom këtë të na. Ku i kem që ta stupca? Se dhe stupca, qau kom e stupca? I kem të bërë stupca. I kem e bi e qau kom këtë të rif. Te kje, po, ja kom qënë Facebook-on. Je bre me ratis në holë këpë e tim që po fëllin dhe shka. Qysh me do? Ti e droba mërë e vesh që fila ja. Po këm pos me morën e vesh shumë thaj ke herë vërdi, herë partiza në të labë, që e gjerë në lyët që kam, mu ma ka përdi dhe me. Veç një dimi ju thani, këmë se e qënë zote e i thani beqës që adhon jam natë kulubin e juve të kokrës. Sa i beti ke petë për kokrë. Unë e thash... Pa shazote për që se meritar dhe thonë lullja ka ble, e lullja në ka thonë propozën që. Aha, që sa dhe beqa, së të mjemu beqa, veç jo. Jo, kjo, kjo, e kam shumë. Ajde, beqa mu për male fajnë, së male mu fajnë beqa heq. Unë e thash për i natë dhe ashtë bilgjizarit, me haru bilgjizarit për qatan. Që? Mu vesh një sen për më interesan në rifadi. Ha? Qysh kom me përjetu tash ajmonja këtë tragedi që i ka ndëgët? Qko bo majmonën që a i ka kanë? Asha zërë të asën e vetë. Qo bo majmonën? Qysh atë të spedisha? Jo, pëse qo bo majmonën? Aska ikë. Shuj më s'falti unë një aspegaj, mu e trajmë se më s'parshet në i sen, se të zdimi ka vëzua. Qo bo, mori? Nga. Beca ish këfil ma herë, të pedishe ma. Ka e di mate. Edhe u shku në katën, ja kishë morë ftyrën arifit, pëse s'po vje më në po. E, dhe tash u këthyje, beqa nërman banes, halo, kalu të rëlonën të halu kësojnë edhe mu të më thirë numër, s'ka pozohet se nëse këna dhjit... Po, dhe në këmi që të ka thirë? Që ata së manike? U zemra plosht, jo, ha. Në lëllë min, se këtë pëdin e kur gjës po den. Hajde. E, ishë qua rifi kështë posë dhe punë shirë, dhe të hajtë qatë të rast, shkë edhe të shë, beqen se më ka bohërë, orë ka dëmë, se s'po vjemon, po. E, dhe i shorë, qyshë në kongë të nëjtë, ta qyshë për kalë zëbeca. Se na ke u kongë këtë. Po. E zëbeca u kongë vetë më atë. Shë. E, dhe më thonë, u shkuar, i fitë qyshë në kongë të nëjtë, qyshë kalë zëjtë ke beca. A i të fëllë arifë... Po, hajde mosëm tranove! Ka dole, more! O, e shku, dhe më thonë arifë me po beca. Që e më pikëm. Arifi u shku me po becen, që ju këfil. E ka po. Tu nej, tu fëllë që shkallëzhe kemë mos fjollë me të beces. Po, ka kallëzhe. Që i ka thonë Rifadi, se Rifadi jam kallëzhej mu. Aja, Arifi tha të nej, e me nge dhe e qirke gëdhej. Po, vallo. E kështon beca që a ki dhe shka si e mirë. Po, shete. E kështon Arifi, jo kështë mirë jam, po e kom runi lëp të nëhë të nëhë hërmushtu e nuk ushtu e jam pa gjumë. Ska pëllë. Po, s'ka përën lëpa. Edhe i thët arifin nëse kësh posë mundësi, se fort jënë pa gjumë, me flajt një 5 dakika. Shë... I thët beca jo 5 dakika, po, flajt sa dush e ti jesi në shpitone, o, arifë, o, beca ma qësh është. Pa, beca, shpet mirë. E shpet zaros dhe në birti që të, po, të blej, po, shkëju në ashtu kështu këmë e dojnë në qytet, mi bleta cigorë dhe mi pagu dhe faktura. Qësh kështë në bërë. Pa? Ishin orë da bërslicja ka pos besa da po rëmërqë. Shë, ma më të e. Ku kompanisen, kë besh lëpë e kalon dhere në qëllë e tjene i mërën. Edhe? Arifi atë e rotat atë menu që besa të kështë, kajtë në në stupë ca bëmë. Bëmë e bëmë të jelë shingur kunë që të kështë në për dektë. Ma së zëtë të pra. Arifin. Arifin. Besa pa thërën kamë. Kërë, bre për qëhet arifis, ko, bre për qëhet arifis, ko, dikur, arif, bre, qëhë, bre, arif, bërë ke për shumë, kërë qëhet a i ketë lamë. Qa o botët,
Așa zot de coșum rehet în ce-mi manez, tău ne? Coco, e zes din ta. Mă nu admiram fie cuș, e arife copil. Aha, mă. Să-ți vezi, că poți cui bărë, să-ți povă Allah, e da, e cum poți bărë, bine, cu jim kom, pa vendi, e më thërshin, jo cum thom, kurs, că mi-a vlon, ta, ce-a ta ka kanar, ta, një, t'ja kam nimi, një, unë s'ta qen. E kështom me dit, së dit, unë e bërë që në talova, ti mi ki bërë që mu, 1700 evra. Tash ta do të mjalo arifit 1700 euro bërës. O, e pas një hongë. Se arif e kalo me shpinë faktikisht, a e kitë kjo. E që ata po të të kërësh, kërësh kur shpe, ashtë të qyshe ka përjetu, a i mojnë një që të tragedi. Qyshja, je, qyshja. Kore ka pojë më radisë me shkirtri një pesë. Ja, ja, tash po moja para me nëjtë dë vetë në silë stupë. Hajtë për mos javni se i mojnë një katastrofë është. Ja, për që se ka lip, ajmonja mi, ajmonis... Aja, u kalze edhe një sekret, është për që shëtore. Në rifës, ajmonis... Pa më i me të rifës, e për ajmonis të jam ngështë. Ama, a diqa, edhe një sekret ju kalze. Sa që dhe jetë të mëre? Edhe ajmonja ka di që u këfil beqa. A për njëre, i mëra, di unë e fund. Ajmonja ka di që u këfil beqa. U beqa më ka thonë. E unë e rifadia ju. Ju, sa i... E, mirja, pas ka po më di me të rifë. Kërë së qëlluaj monja me bezja s'pa bajka. Ja s'ban, ashtë e jam rati më s'bashtë. Te këna që prej, qa do të me thonë? Kruse. Bajra ka kurbana, qa do të me prej? Që ke pështu ti se ke mujtë me konë ti qatë? Po ty, be mire, ku bera para me konë? Ke mujtë me konë, mërë e rata të. Jo me s'ke mujtë me konë. Jo po, ka mujtë ke me konë rata të. Po de, ke mujtë me konë. Ku mujtë me konë, në ku më radi para me nda. Ku ti shem konë, ku qam kishe pështu. Kishe mujtë me dështu, përsa. Ja, përse, ti shë qilu ti, une kisha pri. Ho dhe kishe qita. Qa, si kisha. A benime, papa. Kishëm hongër. Gullash e pire një 3 dete po një. Edhe kishe të hongër të reshë që do. E kurje vek se ojmë është 3 dete. E që amë 3 dete më radi. Mërë në dhe shemblë për bërë në mësit që hongër. Po që po mërë në mu shemblë, është për me nëjë mu në shemblë. Qysha i monën mërë me, qysha i monëja me besin në dhëma i monëja fletën. Po të pasilu mërë me mërë gjumë i që është të sëri e fen. A i monja ratë shpitonë në banisë tonë me becën, të aje të ri vetën. A no, shpër dhe të rrejën, dhe të rrejën, dhe të bojnë tërë. Jo, jo, për të rrejën, kusë që luë, po thamë. Edhe së kime rajtë, rrejë, që po shkaj, vëllohë. A të për cilë? Vëllohë, me djekë nuk shkaj. Ka po s'ka shkuve s'na në zonë që të lofi, lofi. A di të kukot, që shtë hajtë, plis, shkaj am Se po bime flejt. Nuk kemë se në katun ishën të nejtë. Nga? Qa po bime shore, nuk kemë bashku me po arifin me dajnë. Një lana dëna me shkoj lullës shka jem. Fola i bëni ajmonës, këllason, a thuni gëqmish olësën, qoftë të kaluar hajnë. A për një, gëqme, gëqme. Ko që e mon me në këtë par gëqme qanë. Gëqme, gëqme. Dishkoj në katun e harojnë e me të dojnë. A të dhe shka me mujtë me thon Mi ju bojt juve taksirë. Ajta që nga qenë beca. Ajta ma jetë që shkjena na me besën beca së kuna uko. Shkëse ja këna pështila në që sharë e shumë kërën ka ke mujt me konë tijë, s'ke mujt me konë. Beshi hap ke sytë, a thije që kja, valohi, me radi të nga. Do të mërruje si pi gjorë pëni. A një vëkete kështë ditë gjorë, pe fillim e beca. O të gjakë bonë një dhe kësë që do dhe ljulja me të një. Bonë një Mira di edhe e rifadi s'koma. Jela zërë të losh në shket publikot, se edhe kështu deshtë të mjë thonë diska më dak mira di. Ku i shola nuk komentën dikush e mi thonë, oj, lullë e kësërë se këtë dyja ka ribeqen. Mos ka zëni. Me që u zërë të me në dzu komentë, në hëngë drejtë. Mos ka zëni lullë, s'ka më sa ma shumë që në amon i krohin mu e më thonë. Edhe një me, se po harojnë am ju kalzu. Falë. Gjdo natë e këna bota është ka 15-20 minuta, ju javëm javë, se komentët si pilegjojnë atë, Që nga këni thonë, jo jo ma mirë ka pak e për natë që i nga mësu, se në herë njoftë, ajo në herë njoftë ka përfundue. Oroj, farploni tash nga këni zdo natë që shtë, sa të mundu me qëndruë, sa të jatë, zëti të kotë, e fëqi, për më nërë nga zemër në ashtë të dorët, për më delë, për dine që zemër është që kja. Zja është zemër, mëri që kja, pa për di me bo. Se ftu di që është për dëket për së mërë. Ju dojnë a shumë, ja vojnë a zemrën, e që është për natë, e këni satë munëm një, zetë, petë, së mëjtë, satë munëm e qenëru që është, satë munëm i oru lullës, a poshë, zëti mësë, komentanim, mi thonë, mi kalzu lullës, si në kona dyja, se nëllët serioles, në adresin, në mytë besa me zithë harifin. Po, ty, ba. E, kalëni mirë. Salom.
Përshëndetje, ajni mirë. Po ne bën subscribe që ato se pash rast zëti pa pora me bo. Vec bën e subscribe, trep që pulla në prek një atin post, edhe ta në tini i një tim farmum. Me kam e fër e bjec. Qës me kam e fër? Thoj. Ta me që bëna këshyrin, që bëna përsin, që bëna përkrohin. Që të dhejnë ata? Po, ata s'pa thëjnë, po, po, ta me bo. A thëmë one? Subscribe. Qërë mësë harën e duhet bërë në subscribe kanullën e buskis, se për rëku në evra që besh. E ta në shëvesh mu për bëzë dhe dhëmë. Ti a për vesh për dhejeti për me nëna? Ja, bjetë zezë, am hangë e rëtë ka një. Mësë subscribe për bas, lëni që a flet kjo ferdija që pa temin, bërë një subscribe atë edhe jeni të informu për videot e tjera të rovës, këna me bo për ditë ka një. Për vëllohën e dodë, ta në sëhënë të reja i kemë. Së gjohëm për e fadjes. Kalohëm shumë mirë e unijëm shumë për të mirë.